Unë e gjeta atë paragrafin ku flitet për ne, në qofë se më lejon të Ok, perfekt. Thuhet në vazhdën e sulbit kibernetik, në 23 korik, Thanasi dhe Olsi Jazegji, një tjetër shtetas shqiptar që shfaqet shpesh në median e sponsorizuar nga shteti iranian Press TV, që është e vërtet, isha në Press TV para një ore, unë jam intervistuar nga CNN-i në Amerikë për punën e ujgurve, nga CBC-a, media shtetërore kanadeze, nga Al Jazeera dhe nga shumë media tjera, dhe ndërto dal edhe në Press TV-n iranian. Para dy ditë isha në Al Jazeera, ku tregoja marrëzinë që bëri Edi Rama me ambasadin iranian, dhe thua, ka dal Olsi që del në Press TV duke përkrahur pozicionin antimik, dhe Olsi me Thanasin ka shkruar një letër të dytë të hapur, drejtuar presidentit Ilir Meta, publikuar edhe në faqen e internet të shoqërisë në xhat. Tani akuza është, kjo letër i bën një hon pretendimit qendror të drejtësisë adheut, ky grupi, do me thënë se vazhdimi Shqipëris për të pritur mekun përbën një rrezik për popullin shqiptar. Do me thënë, akuza është që, ashtu si kur këta hakerët kanë thënë këta mujahidinët janë terrorist, edhe unë me Gjergjin temi që mujahidinët janë terrorist dhe rrezikomtar. Shiko, do të të bëj një pyetje. Ti me Gjergjin njiheni në, do të thënë, njiheni me njëri tjetrin? Patjetër, patjetër. Po, normal. Ne me Gjergjin jemi njohur prej kohësh. Unë, përpara se ta njiha Gjergjin, jam marrë me çështjen e ISIS-it, e këtyre shqiptarëve që u radikalizuan. Si u bë bashk? Jemi njohur, nuk e di, Gjergjin e ka më të fortë memorin, po më duket pak a shumë puna e mekut na ka njohur. Ka qenë një seminar ke Hotel Diori, në mos zgabohem, në nëntor ose dhjetori 2017. Kemi bërë një konferencë për organizatat terroriste në Lindjen e Mesme dhe në Mesdhe, ku kemi analizuar rolin e PKK-s kurde, e ISIS-it, e Jabhat al-Nusras, dhe ndër të tjera edhe të mujahidinve iranian. E kuptaj. Kemi patur të ftuar nga Gjermania, nga Turqia, nga SBA-ja, nga Kroacia, dhe ndër të tjera kemi patur edhe një zonë shumë të lezetshme nga Lidzi anglisë, Anne Khodabandeh, e cila sulmohet nga mujahidinët iranian, nga që ajo është njësh mujahidine dhe ekspozon krimet dhe dhunën që ndodhë brënda organizatës. Aty jemi njohur me Gjergjin për herë të parë, dhe unë, do me thënë, me gjithë Gjergjin, unë të pak, nuk e di Gjergjin egzaksisht, kam që në 2016, që kur u dha lajmë për sjelljen e mujahidinëve në Shqipëri, që kam dalë në për televizionet shqiptare dhe kam thënë Shqipëria ka boll probleme. E kam ndjekur. Që të futet në këtë konflikt, po themi, të një vendi të largët. Ishte surprizë për ju si e morët vesh që Microsofti ju kishte përfshirë në këtë dokumentin që i kishte sjellë Shqipërisë? Më tha një si u njoftuat? Një mik, më qoj linku në WhatsApp. U surprizove? U habita, unë me gjithë Gjergjin kemi bërë edhe një letër ndaj Microsoftit, mund të ndajmë edhe me... Po, dua të vit e letra, po letrën e nisët si përgjigje mbasi mësuat që Microsofti ju kishte përfshirë, apo e kishit nisur për para, e kishit përgatitur për para? Jo, letra është përgjigje për Microsoftin dhe ja qova në Twitter para një ore. Letrën ja kemi çuar edhe Këshillit të Sigurisë Kombëtare, kryeministrit, ministrit të Brendshëm. Jan dy letra për ish presidentin Meta kur ishte ende president dhe kjo. Edhe kjo letra e dytë për Begajin e tanishëm. Dhe në letrën e dytë e sigurojmë Microsoftin që ne kemi hetuar, e hetojmë dhe do ta vazhdojmë ta hetojmë mekun dhe do të ekspozojmë aktivitetin kriminal dhe antiligjor të kësaj organizate.